Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Ja disa mënyra si të përdorni kafen, që të bëni trupin tuaj sa më të fortë. Shumë studime tregojnë se një numër përfitime shëndetësore që vijnë nga pirja e kafes, për shkak të sasisë së tij të antioksidantëve, por gjithashtu, mund të bëhet një zakon që edhe ju do të vëreni dhe do të përfitoni nga ajo. Që ju të përfitoni sa më shumë nga kafja që konsumoni, ne po ju japim disa zakone të sigurta që do ju përmirësojnë shëndetin tuaj dhe do ta bëjnë organizmin tuaj sa më të fortë dhe më të shëndetshëm. Provoni të hidhni gjalpë në kafen tuaj. Shtoni në filxhanin e kafes së zezë pak gjalpë. Tingëllon e çuditshme, por e pa zakon. Por shumë njerëz e kanë provuar dhe flasin me bindje të plota, se është shumë e shijshme. Përveç kësaj, kjo shërben më së miri edhe për njerëzit që nuk dëshirojnë të hanë mëngjes. Kafja me gjalpë rrit kolesterolin e mirë dhe ul trigliceridet. Shkoni lehtë në sheqer. Me mira e mundshme është që të pimë kafen pa sheqer apo pa ëmbëlsues, të çfarëdo lloji qofshin ato. Por shumë njerëz nuk e pinë dot të hidhur. Kështu provoni të shtoni diçka tjetër në mënyrë si për shembull vanilja. Nëse ende nuk të ndaheni dot nga sheqeri, atëherë do të ishte e mira që të provoni të zvogëloni sasinë e sheqerit në kafe. Duhet të shmangni kafen pas orës 2 të pasdites. Kafeja është një nga pijet stimuluese, prandaj është kaq popullore. Një nga dëmet që shkakton kafeja. Mund të pini 2 deri në 3 gota kafe në mëngjes. Por pas orës 2 dhe 3, bëni një veprim të zgjuar dhe mos konsumoni sepse do të ngelni pa gjumë gjatë natës. Gjëja më e mirë që mund të bëni është të konsumoni një filxhan me çaj. Shtoni kanellën ose kakao në gotën tuaj të kafes. Shtimi i kakaos në kafen tuaj nuk është vetëm e shkëlqyeshme si një nxitës i antioksidantëve në pijen tuaj, por është gjithashtu i dobishëm në uljen e sasisë të sheqerit që keni shtuar në filxhanin tuaj. Moka, e cila është një lloj përzierjes së kafes me aromën e çokoladës, është një zgjidhje e popularizuar në restorante në të gjithë botën. E njëjta gjë vlen edhe me kanellën, një superfood i fuqishëm, termogjenik dhe antioksidues, që jo vetëm që është i tepër i dobishëm për shëndetin tuaj, por gjithashtu shton një shije të hollë në kafen tuaj. Mos lejoni që mëngjesi juaj të vijë vetëm me një filxhan kafeje. Pirja e kafes me stomakun bosh nuk është as pak ide e mirë. Nëse nuk keni ngrënë asgjë, kafja mund të dëmtojë shtresat e stomakut tuaj dhe të shkaktojë efekte të tilla si urthi apo dispepsi. Mund të ndikojë negativisht në sistemin tuaj nervor, duke intensifikuar simptomat e ankthit. Nëse nuk ndjeni uriçje në mëngjes, përpiquni të hani diçka të vogël para se të konsumoni kafe. Shmangni ujin e pafiltruar. Për shkak se keni tendencë të vloni ujin për të bërë kafe, nuk i kushtoni vëmendje nëse uji është i filtruar apo jo. Jo vetëm që kafja e pjekur me një ujë të filtruar shijon më mire, por gjithashtu nuk përmban metale të rënda të padëshiruara nga gjypat e vjetër të çezmave ose produkte të tepërta të dezinfektimit të klorit që përdoren për dezinfektimin e ujit. Është më mirë të zgjidhni një ujë të filtruar për një filxhan kafeje sa më të mirë. Provoni të kaloni në qumshtin e bajames. Nëse jeni një konsumues i rregullt i kafes dhe prirni të pini më shumë se 2 filxhane në ditë, është më mirë të kufizoni sasinë e qumshtit që po pini. Shumë qumësht mund të shkaktojë simptoma të pakëndshme gastrointestinale dhe ju bën të merrni peshë. Mund të provoni një mundësi më të shëndetshme, jo të qumshtit, siç është qumshti i bajameve. Ju gjithmonë mund ta pini atë të zezë, pa e shtuar diçka tjetër. Ulni konsumimin e kafes. Kafja mund t'ju bëjë mjaft të varur, kështu që është mirë të shmangni pirjen e saj, në mënyrë që të mos vuani nga pasojat të ndryshme. Mund të konsumoni kafe ose kafeinë, ose konsumoni vetëm gjysmën e kafes që të mos merrni kafeinën e plotë brenda në tru. Mos blini artikuj për të bërë kafen më të shijshme. Kremrat artificiale me pak yndyrë dhe shurupet shpesh rekomandohen si të shëndetshëm,
për të pastruar aromën e kafes. E vërteta është se kjo lloj produkti përpunohet shumë dhe mund të përmbajë kimikate të padëshirueshme për shëndetin tonë. Hidhini kremat natyral të përgatitur çdo lloj qumshti vegetal ose qumshti lope organik. Të ushqyera me barë dhe do të bëni gjë më të mirë për veten tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja të bëni like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohet dhe miqtë e tu. Deri më sot e keni ditur gabim. Kjo është ora ideale për të konsumuar kafe. Ndikimi i kafes në organizmin e njeriu është marrë shpesh në analizë nga ekspertët dhe jo rallëherë rezultatet bien ndesh me njëra tjetrën. Një pikë pyetje që gjithashtu është vënë re shpesh në diskutime është edhe koha ideale e konsumimit të kafes. A është këshillueshme të jetë kafja gjëja e parë që pim në mëngjes? Edhe kjo, me keqardhje, nuk është e rekomanduar nga specialistët. I gjithë sekreti është hormoni kortizoli, i njohur si hormoni stresi, por edhe hormoni që kontrollon orën biologjike. Kur trupi e çliron, atëherë ndihemi të zgjuar. Nivelet e kolesterolit në të vërtetë janë më të larta herët në mëngjes. Në këto kushte, kafeina arrit edhe më shumë nivelin e tij. Dhe në mëngjes, nëse ti do t'i shtosh organizmit edhe një kafe, trupi do të prodhojë më shumë kortizol. Edhe pirja e shumë kafeve gjithashtu në ditë mund të çojë në efekte të tjera si nervozizëm, pagjumsi, arritmi e të tjera. Por atëherë, cila është koha ideale për të pirë kafen? Koha më e mirë për të pirë kafen është pas mëngjesit. Ora ideale është midis orës 9 dhe orës 10 të paradites. Kjo rekomandohet sepse në këto momente vlerat e kortizolit janë shumë të ulta. Dhe është ora në të cilën pothuajse të gjithë jemi zgjuar dhe kemi dalë nga shtëpitë tona. Në këtë kohë jemi edhe shumë orë larg pasdites, kur kafja gjithashtu nuk është e rekomanduar për stresin që ajo mund të shkaktojë. Pra, orari më i mirë për të pirë kafen është midis orës 9 dhe 10. Gjithashtu duhet të tregoni kujdes. Në këtë orë kafja duhet pirë vetëm pasi të keni ngrënë mëngjes. Asnjëherë mos e pini kafen me stomakun bosh, pasi mund të ketë efekte negative në shëndetin tuaj. Në sistemin tuaj tretës do të keni shumë efekte negative, gjithashtu edhe në sistemin tuaj kardiovaskular dhe atë nervor. Prandaj tregoni kujdes. Asnjëherë mos e pini kafen me stomakun bosh dhe gjithmonë pijeni midis orarit 9-10. Por, ja dhe disa fakte të tjera të cilat duhet i dini për të konsumuar kafe. Ekzistojnë histori të shumta rreth vendeve, periudhave dhe rreth faktit se kush e zbuloi kafen. Ditët e sotme, kafja kultivohet në shumë vende të botës, në Azi, në Afrikë, në Amerikën Qendrore dhe atë jugore, në ishuj Karaibe dhe në paqësor. Sipas një studimi të kryer nga platformat më të mëdhaja të shpërndarjes së ushqimeve në botë, Brazili është lideri në kultivimin dhe në tregëtinë e kokrave të kafes, duke eksportuar nga 17.000 tonë deri në 20.000 tonë çdo vit. Dhojet më të përhapura të kafes janë arabika dhe robusta. Tjetër gjë interesante është fakti se 83% e amerikanëve konsumojnë kafe në mëngjes dhe një qytetar mesatarisht konsumon disa filxhan me kafe në ditë. Në Europë, 75% e njerëzve në mëngjes konsumojnë një pije energjidhënëse, ndërkohë në pjesë të tjera preferohet çaji. Kafeja më e shtrenjtë në botë vjen nga Indonezia dhe quhet Kupi Luwak. Shumëllojshmëritë e kafes. Në ditët e sotme, shumëllojshmëria e kafes që ofrojnë është e madhe. Mund të konsumohet me qumësht, karamel, çokoladë, akull dhe çfarëdo lloje që dëshironi. Mënyra se si e preferojnë të konsumojnë kafe në mëngjes e europianët është si në vijim. Ekspresi, 56% e njerëzve të pyetur në këtë pyetësor konsumonin kryesisht në mëngjes një filxhan me ekspres. Macchiato, 20% të anketuarve preferonin kafen të shtuar me qumësht ose me krem. Ky lloj konsumohet më së shumti në orët e vona të pasdites. Kafinato, 14% preferojnë që të pinë kafe veçanërisht si një pjesë e një ushqimi të shpejtë. Kafe momenti,
10%. Kjo lloj kafe nuk preferohet nga adhuruesit e pijeve, megjithatë, preferohet ende nga pjesët e vogla të njerëzve. Qoftë nëse jeni duke konsumuar kafe me miqt, qoftë nëse jeni duke konsumuar kafen vetëm, apo me një person të dashur. Kjo tashmë është kryer në një zakon dhe në një kulturë për shumë vende të ndryshme, ku Shqipëria mban edhe një numër rekord të kafeneve, e cila renditet e dyta në Europë për numrin e kafeneve në raport me popullsinë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.